Mes tërheqjes familjare, traditave dhe dëshirës për të qenë pranë njerëzve të dashur, shumë qytetarë thonë se nuk kanë planifikuar udhëtime, por do ta presin vitin e ri mes familjes dhe në shtëpi. Po, me familjen. Në Shqipëri, në shtëpi, edhe me miq që na vijnë nga jashtë. Më pëlqen këtu në Shqipëri. Patjetër me fëmijët. Me familjen, jo, me familjen në shtëpi. Ta festojmë gëzuar me fëmijët, me nusën. Me familjen patjetër. Në shtëpi. Megjithatë, një pjesë e tyre ende nuk ka bërë plane. Akoma. Rritja e çmimeve ka bërë që buxheti i fundvitit të jetë më i kufizuar, duke i shtyrë qytetarët të zgjedhin festime më të thjeshta. Ka më shumë shpenzime, me sa ka bërë çmimet janë rritur, më shumë çmimet e sportës, po edhe nëse duam të bëjmë ndonjë dhuratë në një gjë përsëri janë rritur. Kurse se jemi pensioniste. Ka çik shpenzime, po si gjithmonë, domethënë, jo në një kështu. Çdo kush bën një planifikim, ruan diçka më njanë për të kaluar një festë të gëzueshme. Kështu që për familjet shqiptare varet edhe se sa konsumojnë. Unë besoj që jemi në të njëjtat situata, pak a shumë buxheti është i njëjtë. Por jo për të gjithë festat kanë të njëjtën peshë ekonomike. Disa shqiptar kanë ardhur nga jashtë vendit për t'i kaluar festat në Shqipëri. Familjen e kam në Itali, kështu që këtu kemi ardhur, gjëja ka ndryshuar, gjërat janë përmirësuar. Pavarësisht planeve apo mundësive ekonomike, për shumë shqiptar festat e fundvitit mbeten mbi të gjitha një moment të ribashkimi me familjen e tyre.